Tani unë e kam deklaruar këtu që prej disa muajsh Edi Rama i Ramaduro i pushtur, i ngërthyr nga kartelet e drogës ka vetëm një temë: kulla, ndërtime, arkitekt. Kjo që bën ky tregon korupcionet të mërshëm të këtij sistemi që vendosu. Të gjitha ata që kanë shkel ligjin në mënyrë absolute e kanë bërë kundrejt pagesës. E kanë bërë kundrejt pagesave të majme të zyrtarëve të kësaj administrate. Ata vazhduan. Pasi Arben Maloku e tjerë se që janë 4-5 vite më parë u kapen me pallate krejtësisht pa leje. Dhe Edi Rama mori vendimin që t'ja u legalizoj, t'ja u shes po atyre. Kështu që këto nuk janë asgjë tjetër vetëm përpjekje të një njeriu të dështuar dhe të korruptuar për të mbuluar me zhurmë. Për të mbuluar me zhurmë skandalet e tij të mërshme ndërkombëtare. Mos harroni edhe një herë, në OKB ishte presidenti i Iranit. Nuk shkoj dot Edi Rama. Nuk shkoj dot. E priste FBI tek dera e aeroportit apo nuk e priste, unë nuk e di. I dhanë vizën apo si dhanë vizën, këto nuk i di. Ja anulluan ftesën për pritjen e presidentit Trump apo nuk ja anulluan, këto nuk i di. Por di që ky nuk shkoj dot dhe të gjitha përgatitjet që kishte bërë i anulloi. Tani kërkon të tërheq vëmendjen e qytetarëve me gjëra krejtësisht të tjera. Pra një përpjekje thjesht për të tërheq, për të deklaruar se ma liqin që ndërtova do ta kthej në ligj tani.